këtë moment gjendja është kaq e rëndë se ne nuk merremi me këtë pyetje. Është si një njeri që e ka plagosur rënd dhe ai do që të mbijetojë. Ai do të marrë masat që të dalë nga gjendja. Pastaj do vin pyetjet. Ku ishin të përgjegjshmit? Çfarë ka ndodhur? Por ne është e pabesueshme kjo që ka ndodhur këtu. Edhe kjo dhëmb akoma më shumë. Por kjo është një pyetje që ne do t'i jap jo unë, kuptohet, ata që merren me këtë punë, por ne si popullat do kërkojmë përgjigje të kësaj pyetje të mërzitësh të vështirë. Prej sa vitesh jetoni ju aty? 30. 30 vite, keni parë ndonjëherë situatë kaq të rëndë sa kjo? Jo. Jo. Asnjëherë. Edhe kur kanë qenë atake të tmerrshme, ka qenë shumë e rëndë gjendja, por jo kaq. Dhe numri viktimave të pafajshme që u kapën në mënyrë kaq të papritur, është një gjë që për ne, ndoshta vetëm në luftën e ditës së Kipurit, mund të ketë ndodhur, por dhe atëre ishte luftë midis dy ushtrive. Kurse këtu gjendja është akoma më e rëndë. A keni menduar të largoheni nga atje për një vend më të sigurt? A ka mundësi largimi? Po si jo? Izraeli është një vend i lirë, është një vend demokratik, çdo njeri mund të jetojë aty kudo. Kjo është një përgjegjësi dhe një vendim që e merr çdo njeri në mënyrë private. Çdo njeri është përgjegjës dhe i lirë të bëjë me jetën e vet atë që do. Ju vetë keni menduar diçka të tillë, a mendoni ndoshta që është momenti për t'u larguar në një vend më të sigurt apo vijoni të keni besim që gjithçka do qetësohet? Jo, nuk e kam menduar sepse un jam një njeri që besoj në determinizëm. Që çdo njeri ka fatin e vet. Kemi patur raste që njerëzit janë larguar nga një gjendje jashtëzakonisht e vështirë dhe kanë humbur jetën në mënyrë kot fare diku tjetër. Un për mendimin tim, për atë që ndjej dhe bëj, un nuk mund të largohem, por jam është izraelit. Vajza ime e ndjen veten e saj, megjithëse flet shqip izraelite. Shoku i saj për momentin është imobilizuar dhe ne nuk mund ta lëmë njëri tjetrin. Do jemi këtu bashk. Në fakt, unë kur bëra prezentimin tuaj, thash kryetare e shoqatës së miqësisë Shqipëri-Izrael, Izrael-Shqipëri, a keni ju kontakt me shumë shqiptarë të cilët jetojnë në Izrael dhe a keni ndonjë informacion se çfarë kanë zgjedhur të bëjnë? Shumica e shqiptarëve janë këtu, shumica, të gjithë janë këtu. Dhe keni parasysh që shqiptarët janë integruar shumë mirë në Izrael, fëmijët e tyre janë martuar me izraelitë dhe niprit që kanë lindur, ata e ndjejnë këtu veten si në shtëpinë e tyre. Kështu që për momentin unë nuk di dikë që të ketë vendosur të largohet, por edhe sikur të vendosin, është e drejta e tyre.